Vetëm pak kilometra larg qendrës së qytetit të Durrësit, pasi kalon Curilat, shtrihet Bregdeti i Kallmit, me peizazhe fantastike, brigje shkëmbore dhe thellësinë e dëshiruar të ujit për çdo të apasionuar pas natyrës dhe plazhit. Thyerja natyrale e Bregut krijon ngjyra të vogla, të cilat ofrojnë qetësi dhe intimitet buzëdetit. Ose ka shumë shkëmbim dhe m'pëlqen shumë kur ka shkëmbim dhe shumë thellë. Ose këtu është pastërti, qetësi. Ushqimi është perfekt. Dhe ky gjiri këtu është edhe i bukur dhe i freskët, ka dhe thellësi. Është dhe shkëmbor, ndryshe nga pjesët. Po, ndryshe nga pjesët të tjera të Durrësit. Edhe turistë të huaj, të të gjitha grup moshave e kanë zbuluar magjinë e Kallmit. La prima volta che veniamo è molto bella e molto gradevole. Hera e parë që vim në këtë plazh, është shumë i bukur dhe shumë natyral. Nuk është çimentuar, ndaj është fantastik. Ndoshta do pak më shumë kujdes për atë çfarë vjen nga deti, për shembull plastika, por gjithçka tjetër te deti është shumë bukur. Këta të rinj janë nga Danimarka dhe zbuluan Shqipërinë si destinacion pushimesh duke kërkuar në internet. Kur mbërritën në Durrës, nisën të eksplorojnë përtej qytetit. Ishim duke ecur për të gjetur rrugën përtej kodrat dhe zbuluam gabimisht. Ne donim të eksploronim dhe është shumë bukur. Ecëm përgjatë Bregdetit dhe ja ku jemi. Nëse do ta gjenim më parë, do të rrinim më gjatë. Shumë këndshëm dhe më shumë relaksues. Jo vetëm Kallmi dhe bukuria e tij, por pushimet e para nëpër Shqipëri kanë qenë mbreslënëse për këta turist, të cilët premtojnë se do të kthehen sërish për të shijuar natyrën dhe mbi të gjitha mikpritjen e vendasve. Giro di una settimana in Albania. Kemi bërë gjiro një javë nëpër Shqipëri dhe sot ndaluam këtu për të bërë pak plazh. Njerëzit më kanë pëlqyer shumë. Më të sinqert, më të thjesht, nga ana njerëzore kjo s'ka çmim.